Vendosje po tenton të fshetë të vërtetën për skandalet e menagjimit të krizës energetike dhe i so bët fjal për tëmerimin e komisionit hetimor, por me këtë nuk pajtohet vetë vendosje që thot t'i hetojmë, por sot dha qartësi pak sa i përket idesë së tyre dhe theksi si vjetë tek periuda kohore, nga 2006 dhe rinë në 2022-ën. E kemi kritiku një lojt qeverisjes për shkak të mëzveprime o të ndërmora në raport me interesat të qytetarve që dhe të mendojnë dhe shpresojnë, por edhe besojnë që me ndryshimet të qeveritare do të cilën edhe ndryshime zhvillimore në vendin ku jetojnë. Gjithmoni mi adresu si këtë qeveri është e pa po aftë për më marrë veprime, është te për neglijente në vendime dhe nuk kemi besu as ne, por si që duket asë qytetarët e Kosovës, kjo është si rjedhoja ti mashtrimit populistë të saj, që do të prodhoj atë shumë skandale të cilat në gjuhën populore unë personalisht i kom qujtë si qështë e kjo skandale i fundit, ku nuk dihet ku do të përfundoj, sepse ku filloj tash e ka adresen, po ku do të përfundoj, nuk imba në stoka. Pse për e thëmë këta? Sepse besimi të disa njerëz, duke që ka qenë besim i mashtrimit optik, jo tash. Po ndoshta, kjo është edhe në, në historin e trashiguar kohë me parë, duke besu që disa njerëz dhe ku fshef pra papet ku patriotik, ndërsa në substancë po dalin nga po institucioneve edhe sa e sa vite pas luftet që mos të kemi legjë të ilustracionit, po dalin që janë të inkriminum dhe mund të jenë të inkriminum ose edhe bashkëpuntor të grupëve kriminale sirbe, cilat nuk kanë pas vetëm interes të zbrazin Kosovën në aspektin gjenocidal, si që ishte sëd për kujtimi i oh. datës i 27 majd, por edhe të agrabisin në aspektin ekonomik të trafikimit edhe të dëmtojnë edhe ekonomikisht, ose të shvidzojnë ekonomikisht. Këtë theks e të keni, tek rasti i ambasaturit Martin Berishaj. Këtë tek është rasti i... Këtë tek është rasti i... Këtë tek së është rasti i për kresht të ambasadori i ashtu qujtur, sepse kjo nuk e mëriton epitetin ambasadori, sepse epitetin ambasadori e, e mëriton ajë si e përfatsan Kosovën, edhe ajë që e përfatsan dinitet shëmë Republikin e Kosovës, që japët besimi nga institucionet, si që është edhe presidenca, por edhe kuvendi, komisioni, parlamentar, që i besoj një një që shtetin tonë do të përfatsoj dinitësisht. Andaj duke të rondë si terminologji me përdorë, por nuk ka më të randë se sa so, tash në këtë ko të hidhen dyshime të një njëri i cili del që si pas eksponentve të ose si pas partiz të është bashkëpuntor i do Fazliqav, i do Hamoviqav, edhe deri më rinë dhe te Stanishiqat, edhe dhe te kriminellat ekstrem që kanë qenë Rankoviqat. Dhe thon, këto e dyshimet, kjo është skandal.